Covid-19 i merr jetën ish deputeti të PS-s Marco Bello në moshën 59 vjeçare. Për 20 ditësh ai ndodhej i shtruar për kurim në një spital të Turqisë. Virusi i shkaktoi komplikacione në funksionimin e veshkave dhe ai humbi jetën në orët e para të mëngjesit. Të shumt ishin politikan, miq e koleg që e kujtuan në rrjetet sociale. Presidenti Meta e cilësoi një mik dhe bashkëpunëtor në jetën politike. Të shumt ishin edhe socialistët që një zëri i shprehen ngushëllime familjes. Marco Bello ka qenë deputeti PS-s për 3 mandate nga viti 2001-2013. A i ka mbajtur postin e ministrit për integrimin evropian dhe më pas atë të ministrit të shtetit për koordinimin qeveritar. Në periudhën e viteve 97-2000, Marco Bello ka shërbyer si ambasadori Shqipërisë në Rumani. Betejën me COVID-19 e humbi edhe kryebashkiaku i Elbasanit, Angel Dakli, 66 vjeçari prej ditësh po kurohej në spital në Turqi, por gjendja e tij ditët e fundit ishte rënduar së tepërmi. Ai u nda nga jeta mes ditën e së premtes. Angel Dakli ka mbajtur postin e kryetarit të bashkisë Elbasan në vitet 1996-2000, i propozuar nga Partia Demokratike. Kryetari Basha u shpreh se me ikjen e Daklit, qyteti i Elbasanit humbi qytetarin e tij të parë, ndërsa PD, një aktivist të shquar me kontribut të madh në të dyja qeverisjet.